Burime pranë zyrës së punësimit në Pogradec na bëjnë me dije se gjatë ditë mujorit të parë, punëkërkues të papunë janë 1.743. Krahasuar me vitin 2020, numri të papunëve ka pësuar një rënje me 607 persona, rezultati punësimit nga punëkërkuesit në ndërmarrje të ndryshme private, por dhe largimit të rive jashtë vendit. Grup mosha me prekur nga papunësia është mosha mbi 50 vjeç. Në të dyja vitet, gjinia me prekur nga papunësia ka qenë gjinia mashkullore. Kërkesa për punësim nga banorët e qytetit të Pogradecit janë të shumta, por numri I vendeve të lira për të punësuar këta individ është në rënje. Kjo dhe për shkak se gjatë sezonit dimëror mbyllen firmat e ndërtimit. Një tjetër faktor është se numri më I lartë të punësuarve ka qenë gjatë sezonit turistik në hoteleri turizëm, restorante dhe lokale verore. Në 10 muajt e vitit 2021 ka qenë një numër I pakët vende të lira pune krahasuar me kërkesën e punëkërkuesve të qytetit. Më I lartë numri të punësuarve ka qenë gjatë sezonit veror. Sipas të njëjtave burime, zyra e punësimit prioritet do t'ia punësimit të rinjve, duke ju ofruar kurse profesionale, gjithashtu dhe të rinjve që kanë mbaruar shkollën profesionale nga viti 2019 dhe maturantët në vazhdim, të cilët duhet të regjistrohen pranë zyrave të punësimit, ku duhet ju ofruhet praktik profesionale dhe më pas orientimi punës.